Bazuar në planifikimet e drejtorisë së zhvillimit ekonomik, zona ekonomike që pritet të krijohet në Babush do të krijojë kushte për afro 20 biznese prodhuese. Siç dihet, kuvendi i Ferizajt në seancën e fundit i ka dhënë dritën jeshile propozimit për themelimin e kësaj zone, ndërsa drejtuesit e kësaj drejtorie kanë thënë sot se përmes saj po synohet që të krijohen kushte sa më të mira për bizneset që dëshirojnë që të investojnë në komunën e Ferizajt. Madje drejtori i kësaj drejtorie Zekir Bytyçi vuri në dukje se tashmë hapat e parë janë vendosur drejt krijimit të kësaj zone me rëndësi. Është marrë një vendim për kuvendit komunal, me aprovim gjithë deputetet, është bërë një studim fizibilitetit, i cila parashet gjitha mundësit i jep kjo vend, është ofër autostradës, gjindet në mes 7 komunave që rrethojnë Ferizajin, parashikohet që të investohet aty dikon 20 biznese, një kombinim mix bizneset vendore, por gjithashtu edhe investon nga jashtë. Komuna e Ferizajt prej pastuptës ka përvoja në krijimin e zona për zhvillimin ekonomik. Njës të këtyre aspekteve kanë thënë se këto zona e kanë rëndësinë tyre, ka se krahas prodhimtarisë gjenderojnë edhe vendet të punës. Në këtë kontekst, po mendohet që edhe kjo zonë do të ketë suksese. Disa komuna kanë kryu zonë ekonomike edhe kanë posë suksese të jashtëzakonshme, disa komuna nuk i kanë posë atë suksese, na do të ndihmojmë ato praktikat më të mira të komunave domthonë cilat kanë pasë suksese në pjesën e zonave ekonomike, na me zonë ekonomike cilën e kemi vendosë me vendim të kuvendit, domthonë që e kemi shpallë, synojmë që ta ulmi domthonë papunësi në varfërim, edhe të japëmi domthonë sektorit prodhues sa më shumë hapsirë. Unë po besoj që kjo ka me qenë më mirë se pjesa e zonat që janë më për zhvillim ekonomik, për faktin se të zonat ekonomike bizneset do ta kenë infrastrukturën gjithë të rregulluar paraprakisht e pastaj do t'i vendosni. Edhe komuna domund do të ketë përfitim vetë të vita, zvoglimi papunësisë, zvoglimi i varfërisë, po në njëjtën kohë edhe do të bëjmë një farë lloj qiroje dikon nga 500 euro që kanë bë praktika e komunave tjera, edhe besoj që suksesi do të jetë shumë i madh dhe i mirë. Për me tepër, mësohet se kjo përbën edhe një synim të qeverisës lokale për të krijuar hapësira për prodhuesit vendorë dhe atyre nga jashtë. Në këtë rrafsh, komuna e Ferizajt ka treguar se ka potencial të mjaftueshëm për të nxitur investimet në kapacitetet prodhuese. Synimi qeverisës lokale është që të jepet hapësira sa më shumë prodhuesve vendorë, gjithashtu edhe teknologjive përparuara që të investohen në këtë drejtim, këtë zonë ekonomike. Pikërisht për shkak se me ligjin për zonat ekonomike investitorëve ju parashihen disa lehtësira më shumë, edhe me ligjin për investimet e huaja, po edhe me ligjin për investime strategjike parashihen disa lehtësira, domthonë nuk janë kritera sikur të zona për zhvillimin ekonomik, edhe kjo ka qenë edhe arsyeja pse investitorët e huaj gjithmonë janë ankuar se procedurat kanë zgjat domthonë 5 muaj ose 6 muaj, ato do të jenë procedura pak më të thjeshta, edhe për atë faktin që infrastrukturën e kanë veç hazër aty ose mund gjetë kanë punune, atëherë do të ketë mundësi më e mirë për ta që të vinë edhe më lehtë të investojnë në qytetin e Ferizajt. Bazuar në dinamikën e punëve, fundi i shtatorit do të jetë përcaktues për nisjen e punëve në këtë zonë. Komunës së Ferizajt i mbetet që të kujdeset për infrastrukturën bazike, ndërsa përfituesit do të përcaktojnë kriteret e parapara. Shpresojmë që vetë fazat janë, kemi filluar faza vendimi që është marrë në kuvend komunal, gjithashtu do të janë dhe faza që dhe të mirën pëlqime ka ministria, vetëm kemë fillu, mendojmë që funi shtatore të ipët edhe pëlqimi nga ministria tregtisë dhe industrisë dhe të fillohet, punohet në drejtim që të ipët gjitha infrastruktura e mundshme për me zhvillu një aktivitet biznesor. Ndryshe, komuna e Ferizajt është e njohur për numrin e madh të bizneseve, shumica prej tyre prodhuese. Edhe kjo zonë po shihet si një mundësi për të ashtuar numrin e këtyre bizneseve, e me këtë edhe për të arritur numrin e të punësuarve në komunën e Ferizajt.